Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry dhe homologu i tij rus Sergei Lavrov kanë rinisur bisedimet për Sirin, pavarësisht vendimit të mëparshëm amerikan për të pezulluar bisedimet direkte me Moskën në lidhje me konfliktin. Kerry dhe Lavrov biseduan përmes telefonit për Sirin, Ukrainën dhe Korenë e Veriut, tha Departamenti Amerikan i shtetit. Do të ishte e papërgjeshme për ne, duke marrë parasysh se çfarë po ndodh në Alepo, të mos preknim çështjen e Siris, tha zëdhën Timar Toner. Sipas tij, pezullimi i kontakteve me Rusin kishte të bënte vetëm me zbatimin e armbushimit, për cilin Kerry dhe Lavrov janë dakordsuar më 9 shtator, po që u rrëzua shumë shpejt. Në Alepo, avion të ushtrisë ruse dhe siriane janë duke bombarduar që prej disa javësh zonat rrethuara nga rebelët, ku vazhdojnë të jetojnë rreth 250.000 civil. Por Rusia ndërkohë ka zvogëluar më tej bashkëpunimin me Shtetet e Bashkuara në energjinë përthamore, ajo ka pezulluar një marrëveshje për kërkim dhe ka ndërprerë një tjetër mbi konvertimin e uraniumit. Disa ditë më parë Kremlini po ashtu kishte braktisur paktin e plutoniumit me Washingtonin. Qeveria ruse tha se këto veprime janë kundërmas ndaj sanksioneve që ka vendosur SBA-ja mbi Rusinë. Perëndimi ka ndërmarrë sanksione ekonomike pasi Rusia aneksoi gadishullin Ukrainës të Krimes në 2014.